Kjo tryez, e cila është vazhdimsi e shumë takimeve që tashme janë organizuar dhe nëpër komuna tjera, organizohet në kuadër të projektit për fuqizimin e shoqatave me antarësi, me qëllim të adresimit të problemeve dhe sfidave me të cilat ballafaqohen tek përfaqësuesit e komunës ku ato veprojnë, tha Rezarta Delibash Zade. Ne besojmë se fuqizimi i organizatave me antarësi është një fush më e madhe, pasi që ka interes më të madh publik, për shkak të antarësisë së saj që ka dhe besojmë që mund të shtyjmë më përpara ndryshime, sesa nëse shkojmë si individ dhe shtyjmë disa ndryshime. Besojmë që hartimi i platformave të secilës shoqat dhe drejtimi i saj tek personat të cilët marrin vendim do të jetë më fuqishëm sesa nëse shkojmë me kërkesat tona individuale. Kështu kemi vepruar me disa shoqata, ku mund të marrë rastin e Stikut, e cila është shoqat ku ka antarësi bizneset, të cilat merren me teknologji, e cila ka arritur që disa produkte të cilat importohen në Kosovë të lirojnë krejt nga TVSH-ja. Dhe kjo është bërë fal duke marrë pjesë në për grupe punuese, si në Kuvend të Kosovës, pranë komisioneve përkuase, si dhe duke lobuar në qeveri dhe duke u takuar vazhdimisht me deputet për të votuar ndryshimin brenda Kuvendit Kosovës. Shoqatat me antarësi janë shtyllë fuqishme e çdo shoqërie dhe hallk e domosdoshme e përfaqësimit të qytetarëve tek institucionet. Por përvoja komunës së Prizrenit me shoqatat në antarësi dhe shoqëri civile nuk le shumë për të dëshiruar. Nuk kemi ndonjë raport me të cilin mund të krenohemi, por këto shoqata edhe shoqëri civile më shumë luajnë rolin e opozitës, tha nën kryetari komunës së Prizrenit Lulzim Kabashi. Pse po e them këtë? Po e them këtë sepse për me pas një bashkëpunim suksesshëm të shoqata dhe të komunës duhet kemi një mirë kuptim më të madh dhe një bashkëpunim më të mirë me projekte konkrete. Këtë po e ilustroj me disa shembuj, për me qenë ma konkret. Disa iniciativa që janë marrë ose disa peticione zakonisht janë marrë kundër vendimeve të komunës, që a priori është bërë një paragjykim se komuna është u vepruar keq. Shumë mirë kishte me qenë që organizatat jo qeveritare, shoqëria civile, grupet e interesit, paraprakisht me kërku nga komuna, me hap një debat për një problem të caktuar, dhe pastaj si rezultati i debatit me shkumë ato tje. Mundemi përmend Kino Bistricën, që ka qenë një sensibilizim edhe ndërkombëtar i kësaj pune se duhet mbrohet një objekt pa kufra vlere, për mendimin tem, dhe nuk është kërku kur më bëhet debat për një gjë të tillë, për shkak se kena mujtë si komunë me përfitu shumë tepër edhe kultura, edhe shoqëria civile, edhe qytetarët e Prizrenit, nëse i shesh një objekt i cili është jo funksional, pa kur farvlere, ose nëse ka një farvlere, ka vlera të këqija, jo të mira, dhe me bën një objekt tjetër që kishte me hin shërbim të qytetarëve dhe gjithkuj tjetër, për me kry punë më ka funksionale. Është bën një peticion kundër planifikimit komunës që në parcelën ku ka qenë Benafi, ose qenë të tektare Benaf, qithashtu pjesa tjetër të qenëra sportive që është një apsirë, bajegi e madhe, është kërku vazhdimisht që të bëhet park, a priori, pa kërku një debat para prakisht, mi qitë argumentën të avolinë, se cilat janë nevojat e qytetarëve të Prizrenit. Unë e kuptoj që politika e ka një mandat të votës e qytetarëve për me bënë veprime konkrete edhe me projekte që i ka parapo, është për propër shumicës qytetarëve. Na pëlqen neva, po s'na pëlqen. Më pëlqen mua personalisht, as s'm pëlqen. Shumica qytetarëve ka vendos asisoj. Mundësia që komuna të ndihmojë më shumë në këtë drejtim është vetëm nëpërmjet grupimeve, krijimit të shoqatave, sidomos në sektorin e bujqësisë, në nënvizoi Kabashi. Si komunë, sa i përket shoqatave, thashtë e dy drejtorit, zhvillimit ekonomik dhe turizmit, kemi shku edhe bujqësisë, kemi shku rastet individuale që kanë bërë kërkesë si nga sektori i bujqësisë, blektorisë, bletarisë, florikulturës, pemtarisë. I kemi sugjeru, shkoni, krijoni shoqat. Për mes shoqatës, na kena mundësimi ndihmu ma mirë dhe ma drejt. Krijohen kategorit, krijohen kriteret dhe dihet ka një kontrol se kush po merë dhe kush pe zbaton qatë projekt që pe merë, qatë ndihma ose qatë subvencion që pe merë, a pe kryin punën ajo dhe është një mos një kontrol që bëhet. Unë e di që unë jam nën kryetari komunës, po nuk po tham që krejt komunë një shkëlqen gjithë shka.
po nuk ban me po edhe krejt zi. Bugjeti që është i aprovun ta mundëson një trajtim deri tashëm sa është bon për qëto rastet, si që është rastet dhe mos të shëshotat që kanë nevoj për ndim. Tryezat të tila po zhvillohen në form interaktive, ku pjesëmarësit inkurajohen të shpalosin shqetësimet dhe pengesat në të cilat ata hasin gjatë realizimit të objektivave të shoqatave të tyre.